Tu, një dorë këtu poshtë, edhe një. Unë them që ti e morë 19. Aprovoj një që Florenti? Edhe di më edhe unë. Tre herë është shumë. Ai să vii în Brazil? Ca vești, da. Zemla, hai de probă să Și apoi, sugjeruar që të ndërtohet më buz rrugës dhe shkolla 9 vjeçare që më mbrojtur do na bëjë. Ne kemi edhe një fashë të gjelbër që ndanë temi po rripin e banesës. Ndërkohë që edhe dy të tjera ndej. Paçim te frata. Jemi mirë. Forca. Dy të tjera janë pra praktikisht do të jetë katër shkolla. Pra dy këtu, dy të fratëri lart. Dy të bashkuara këtu, të shkolla bashkuara këtu. Janë dy në Kashar. Dhe pra janë tre sheshe. Po. 2-2-1, pra janë total 5 shkolla. Kështu që përfitojmë në fund vetëm këtu diku ke 9800 metër katror mbeti marsim. Super. Kjo jep zgjidhje përfundimisht. Tani hyrja do kemi nga tre dëshmorë. Hyrja zakonisht bëhet gjithmonë nga rrugët dytësore se janë dhe më të mbrojtura dhe më të mira për të Pra praktikisht do kemi palestra do të ketë turizëm ose do të kemi një shkollë do të ketë turizëm nga është gogja hapsirë, shumë hapsirë e madhe. Shumë hapsirë e madhe që mund të ketë edhe... Si kalove? Si ke qenë? Shëndetje dhe sukses. Si bëshkojmë punët? Nga të kam origjinë? Shumë nga Korça. Nga Korça. Më vjen shumë mirë. I banoj këtu. Më vjen shumë mirë. Këto pallatet e reja. Po, shumë që një shemë e po, shta një edhe këtu. Mërë bëjë shkollë dhe besha të takoj dhe të vëllojë. Rok, shparenderit shumë, edhe unë të shëndet. Shparenderit shumë. Tani, këtu do të keni një rritë të gjithën të gjithë. Po, është gjithë në nërmi zdo vitë dhe një është për gjithë të kërësore që mund bëjnë edhe kampet të tjera sportive. Po, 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 po. Kjo e kam barua pjesë në vend, të thë që aje ka shtu? Ndo dhe lotit të dytë të studimit të fizibilitetit. Jemi në zonën e Kasharit, rruga që vjen nga kombinati Mishit, Wisberishit dhe Zbret për në kodër në fshat Kashar. Këtu jemi në një si përfashe prej 10.000 metrë katror, 10.300, ku do të përfitojmë diku ke 9800, 10.000 metrë katror në ndërtim të ndarë në dy objekte, arsim 9 vjeçar dhe arsim i mesëm. Mirë, për gjithë qytetarët që kanë pyetur veten çfarë është ky terren në mes të Astirit që është ruajtur i pandërtuar, sot kemi një përgjigje, do të jetë terreni i shkollës së re. Në fakt do të jemi dy shkolla të reja, një shkollë bashkuar, por me hyrje të veçanta 9 vjeçarja me gjimnazi. Kush ka parë shkollën Kristof Frashëri dhe Vaçezela apo Kennedy dhe Nën Tereza e di eksaktësisht për çfarë po flas. Pra për një kampus që është rreth 10.000 metra katror, por për të pasur gjithashtu 10.000 metra katror ndërtim dhe për ta pasur të aksesueshme nga rruga tre dëshmorë, që është mbas kombinatit Mishit, dhe sigurisht ndoshta me hyrje më modeste për këmbësorët nga të gjitha rrugicat që sjelli në këtë zonë. Është një lajm i jashtëzakonshëm. Ne patëm disa vështirësi vjet, edhe unë i kam pranuar dhe publikisht rritja e çmimit të çelikut edhe të shumë prej produkteve dhe të artikujve me të cilat ndërtohen, shkollat shkuan në një nivel stratosferik. Kjo do thotë që kemi pritur për të rilançuar garën për të ndërtuar shkollat e reja në Wisberish, në gjithë zonën e Astirit dhe të Kasharit përsëri këtë vit. Ky është vetëm një nga tre terrenet. Pra në këtë terren do të kemi 9 vjeçaren dhe gjimnazin, kemi një terren tjetër në Kashar gjithashtu për 9 vjeçaren gjimnazin dhe kemi një terren tjetër që është midis Lanës edhe Unazës. Sigurisht ata që na bllokuan 3 vjet duke penguar të gjithë ndërtimin e Unazës Astirit, sot sigurisht e kanë kthyer në sport bllokimin edhe kërkimin e llogarisë ndërkohë që ikën vet nga bashkia, nga Këshilli Bashkiak dhe për 3 vite bllokuan Astirin. Sot mund të themi që e tekaluam atë pengesë, tekaluam dhe pengesën e pronave. Ju kujtoj që kjo ka qenë e gjitha komuna e Kasharit. Pra këtu ka qenë modeli i Partisë Demokratike. Ndër to pallat mos lër asnjë hapësirë për parkim, asnjë hapësirë për këndlodhesh, asnjë hapësirë për shkollë.
Sot modeli ynë është krejt tjetër. Patjetër që Tirana do ketë zhvillim, por më vjen mirë që ky zhvillim ecën bashkë me nevojat e komunitetit. Pra, pasi ka mbaruar pallati privat, kjo tokë 9800 metra katror i shkëtyr Bashkisë Tiranës për ndërtuar një shkollë 9-vjeçare, një gjimnaz të jashtëzakonshëm, ashtu siç dimë ne të ndërtojmë. Sigurisht, të dyja palët duhet mbajnë premtimet për shkollë. Po një pal ka detyrim ta mbarojë shkollën për efekt diplome, kurse një pal tjetër që është pala jon ka detyrimin ta mbarojë shkollën për efekt premtimi. Diferencë shumë e madhe midis shkollave që premtojmë edhe premtimeve që mbajmë. Ndaj në këtë sens dua që t'ju njoftoj që ne do të fillojmë në fushat, nuk na lejohet që të bëjmë gara për ndërtime, është ndaluar me kodin zgjedhor. Ne do të vazhdojmë me procedurat, bëhemi gati dhe në momentin që quhet fushata e mbyllur dhe zgjedhjet e përfunduara, ne do t'i hapim të tre lotet për një garë. Mezi pres, që ashtu siç kemi bërë 40 shkolla, të bëjmë dhe këto 5 të fundit. Një nga arsyet pse Astiri na ka dhënë këtë mbështetje, Kasharri na ka dhënë këtë mbështetje, është se janë sigurt që kush i bën 40 ca shkolla bën edhe 5 të fundit. Ata që s'kan bërë asnjë shkollë, sa që kanë drejtuar Tiranën, apo s'kan mbaruar as shkollat e tyre, nuk kanë shans deri në qiemin e qytetit. Kështu që uroj sukses edhe me katleta. Faleminderit shumë. Sukses.